Qeveria vazhdon të përgjigjet sa më shpejt që është e mundur, sa herë që pyetet për vonesat në procedimin e ligjit për përfaqësim të drejtë dhe adekuat. Tani nga ekzekutivi thonë se gjatë kësaj jave, grupi i punës do të bëjë harmonizimin e draftit me rekomandimet e Komisionit të Venecias. Gjatë kësaj jave, një grup pune do të takohet për të harmonizuar projekt ligjin për përfaqësim të drejtë dhe adekuat me opinionin e Komisionit të Venecias, i cili u publikua në gjysmën e 2 të dhjetorit dhe mori një vlerësim pozitiv prej tij. Pas harmonizimit, projekt ligji do të kalojë nëpër filtrat qeveritar, që janë procedurat e brendshme qeveritare, dhe do të lëshohet në procedurë parlamentare. Nga ekzekutivi nuk përgjigjen në pyetjen se cilat janë rekomandimet më të rëndësishme që do të përfshihen në draft, dhe as nëse do të organizohet debat publik ku do të ketë edhe ekspert, në kuadër të procedurës parlamentare për miratimin e ligjit. Ish avokati i popullit Naser Ziberi në intervistë për Alsat, nga informacionet që janë bërë publike, vlerëson se ligji është shumë larg pritshmërive për të zëvendësuar balancuesin. Ai kujton se gjykata kushtetuese përveç balancuesit kishte shfuqizuar edhe dispozita të 3 ligjeve të tjera për përfaqësim adekuat gjatë punësimit në administratë, të cilat drafti i ri nuk i kompenzon. Madje, sipas bindjes thellë time, ai nuk mund të quhet edhe ligj për arsye se nuk ka norma juridike. Një normë juridike përmban 2 elemente themelore. Dispozicionin, sankcionin. Ky propozim nuk ka sankcion, nuk ka kriteriume, dhe zbatimi i tij si i tillë, padyshim që nuk mund të jetë substitut i instrumentit të deritanishëm. Dhe kjo do të lënë pasojë të rënda në sferën e përfaqësimit drejt dhe adekuat të komuniteteve jo shumicë. Zaten, informacionet e mia janë se në periudhën e deritanishme, prej kur është suspenduar instrumenti i balansuesit, të gjitha ministri, gjitha drejtori, gjitha ndërmarrjet publike më nuk bazohen në asnjë kriterium për përfaqësim drejt dhe adekuat. Është përkeqësuar gjendja e përfaqësimit të Është përkeqësuar në mënyrë rapide. Qeveria përpiloi draft ligjin për përfaqësim të drejtë dhe adekuat në qershor të vitit 2025, pasi gjykata kushtetuese në tetor të 2024 shfuqizoi mekanizmin e njohur si balancues. Kaq muaj më vonë, miratimi i shpejtë i ligjit të ri mbetet premtim deklarativ, pa përcaktim të qartë kohor.